mirëmëngjesi, good morning. Mirë se erdhët. Është kënaqësi që ju kam studio, asnjëherë në jetë nuk kam pas më shumë mysafir, më shumë të ftuar, por sidomos i përkasin të njëjtit profesion. Më thashë po ndihem shumë e sigurt dhe shëndeti im është shumë mirë tani. Veç që po e nuhas kështu aromën e doktorëve. A keni defibrillator këtu në studio? Nuk e di, janë edhe disa gjana që në gjuhën e mjekëve nuk e kuptoj shumë mirë, por e rëndësishme që zemrën e ka mirë. Si edhe nëse nuk e keni, për këtë arsye kemi ardhur. Mirë shumë. Sidomos kemi shpesh edhe emocione, edhe panik ndonjëherë studio, edhe kogja situata të sikletshme që ndoshta na duhet ndonjë doktor se me pas afër. Ke dy. Kam dy. Një infermiere edhe ju student apo jo, që është e mira që... Healthcare practitioner. Po, do thotë i përkes një asaj fushë edhe në një të ardhme? Në fushën e shëndetësisë. Në një të ardhme? Në biznesit më tepër, po, ja. Po. Mirë, keni ardhur nga Amerika dhe është një qëllim shumë i mirë që jeni këtu, është me të vërtetë një gest për të vlerësuar shumë. Fëmijët shpëtojnë jetë, keni ardhur pikërisht për fëmijët e Kosovës. Doktor, çka ju shtyu të vini në vendin tonë? Si çdo emigrant tjetër, gjithmonë jetojmë me mallin e dashurinë për atë dhe gjithmonë kemi si pikësynim jetë që t'japim, kontribuojmë për vendlindjen, për popullin tonë. Edhe kjo është një nga projektet e radhës. Ideja ka lindur nga moti, ne kemi një organizat për cilën besoj që cila do t'ju tregon pak më shumë. Dhe ideja ka qenë që të vim në Kosovë, të sjellim donacione, kemi sjell donacione rreth $45,000 vlerë për Ministrinë e Mbrojtjes dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Misioni është që të edukojmë fëmijët dhe të trajnojmë fëmijët për resuscitimin kardiak në rast kur njerëzit pacientat kanë arrest kardiak. Po. Kështu që në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes, Shëndetësisë dhe Ministrinë e Arsimit kemi realizuar deri sot dy trajnime. Sot dhe kemi trajnimin e radhës, tretin dhe nesër të fundit për këtë sezon. Në kazermat e FSK-s kemi sjell nga 100 fëmijë që i trajnojmë për resuscitimin kardiak bazik, themelor, dhe përdorimin e defibrillatorëve. Mirë, po flasim pak Stella me juve rreth gjithë këtij organizimi. Patjetër, falenderoj për ftesën, edhe falenderoj gjithë Kosovën, se kemi patur një mikpritje të paparë. Fondacioni GIV u krijua në rreth vitit 2018 si një ide midis doktor Çela dhe doktor Wiley dhe Lanës dhe për meje. Jemi pjesëtar të situash themelus të fondacionit dhe vendosëm të krijojmë diçka sepse pam që në Shqipëri dhe në Kosovë disa ligje janë të mangëta në fushën e mjekësisë, aq specifikisht për shembull për përdorimin e defibrillatorëve dhe trajnimi për CPR ose në shqip që quhet RKP mungon në kurrikulum në subjekt lënd të shkollës. Duke parë që kjo mungesë domethënë me të vërtetë do të ka ndikim në shpëtimin e jetës dhe ne duam të rrisim këtë gjë, vendosëm të krijojmë fondacionin GIV, ku fokusohet më tepër në trajnimin e fëmijëve për CPR dhe të inkludojmë, të fusim AEDs në ligj të defibrillatorët në Kosovë fillimisht. Projektin e dytë do të besojë në Shqipëri, gjithashtu, sepse është i njëjti ligj edhe atje. Kemi dashur ta bëjmë projektin që në mars të 2020-s, ishim gati dhe ndodhi pandemia, bllokoi çdo gjë. Pastaj kemi dashur disa herë të tjera, dolën dy variante të tjera Delta Omicron, dhe më në fund arritëm ta bëjmë tani në qershor dhe kemi patur një pritje fantastike nga Ministria e Mbrojtjes, nga Ministri i Shëndetësisë, Ministria e Arsimit, bashkëpunim me spitale të ndryshme këtu, nga shoqata të ndryshme si ARC-ja e Shqipërisë dhe KRS-ja e Kosovës. Jemi pa fjalë, ka qenë një pritje super fenomenale. Në fakt edhe unë veta pak pa fjalë, në rregull kur shohim që shqiptarët po i ndihmojnë shqiptarët, por kur në mesin tuaj dëgjova që është dhe një amerikan dhe po ashtu dhe një zonjë nga Londra, nga Britania e Madhe, pakës u befasova dhe menjëherë lindi ideja me pyet doktorin, pse ka vendosur të ndihmoj fëmijët e Kosovës dhe kosovarët apo dhe shqiptarët në përgjithësi.
she was surprised to hear that. She was, she kind of understood Albanians coming to help, but she was surprised to hear somebody from London and from America, and she's just wondering, why, what made you, what pushed you to come here to help Albanian kids and to help Albanians in general? So I think the best way to answer that question is why not Kosovo? Why not a country that has so many great people not deserve the best? I truly believe that Kosovo could lead the world in public health initiatives. There's no reason why Kosovo could not lead in diminishing the number of deaths from out-of-hospital cardiac arrest just by implementing a few measures, which is what we're trying to do while coming here. Nëse më nëshmbo një për mbledhja dhe për shikuesit. Ma shumë ti po thot pse jo? Pse jo mos me ardhë me një Pse jo Kosova? Kosovën kështu numër 1 në botë, me një njerëzve që kanë arrest kardiake. Arrest kardiake, po. Do thotë kjo është njëra prej përgjigjeve të zotrim Jose, por çka nëse njëta pyetje i parashtrohet po ashtu dhe Lanës? So same question, why, what pushed you to come here? I've done these projects before, so I think I trained about 30,000 people in my career. So I went to Ukraine, then we went to Albania, and then shared this experience with Jose, and then eventually with Mani, and we say, okay, let's do it in Kosovo. Like, well, let's do it in Kosovo. So, so for me, it's all about children, teaching children, bringing the standard, and show us as a face of medicine as well, and hopefully to grow a generation of lifesavers. Unë kështu e ka bën këtë punë në për botën në Shqipni edhe në Ukrainë, një 30.000 fëmijët I ka mësu, edhe çashtu veç kështu dëshirën e ka për me mësu fëmijët, me bën kështu gjeneratën e re të shëndetësore. Po, të shëndetshme. Si ju duket Kosova? Shumë tepër mirë. Unë jam lindur në Amerikë, ama prind kanë ardhur në Amerikë para 23 vite gati, edhe më kanë shtime ardhur në Kosovë çdo 2 vjet, prej kur jam e vogël deri tash. So shumë tepër kam qef me ardhur në Kosovë. Po vajzave tjera do të më ju afro mikrofonin? Besoj që ju jeni studente apo jo, dhe keni ardhur vullnetarisht nga Amerika njësoj sikurse dhe pjesa tjetër e grupit. Po, unë jam studente në Amerikë, kam që 4 vite që kena shku me familjen në Amerikë, unë për ardhje jam nga Shkodra, nga Shqipëria, por në Kosovë një jem shumë mirë, një jem si në shpinë teme. Flasim të njëjtën gjuhë, kena të njëjtën kulturë dhe jam shumë e lumtur që kena ardhur me këtë iniciativë. Ndoshta për juve që jeni nga Shqipëria, është hera parë që vini në Kosovë apo keni ardhur dhe më herët? Për mua hera e dytë. Hera e dytë. 2014 kanë qenë herë e parë dhe ishte vetëm një natë. Shkurt, tani po e shijoj vërtet edhe po më pëlqen shumë. Po për Sonolën? Kam ardhur më përpara, po jo edhe shumë herë, mund të jetë hera e tretë. Jemi afër, nuk është dhe as larg, ndërsa pjesë e ekipit është dhe Albina, apo jo? Unë e kom përfunduar shkollën e mesme të mjekësisë rezonanca, gjithashtu në nëntor të vitit 2021 nga organizata Albanian Resuscitation Council apo ndryshe për publikun Këshilli I Rianimimit Shqiptar. Jam certifikues instruktor për Basic Life Support Provider. Bravo, shumë mirë. Ju jetoni... Po, në Prishtinë. Jeton në Prishtinë. Mirë shumë, na sill mikrofonin kënaqëse na duhet prapë edhe për të tjerët. Doktor, pse mendoni që jemi bërë pjesë e grupit? Sepse po e dim që secili njeri ka qef të ndihmojë qoftë sidomos fëmijëve edhe të shprehë aspektin e tyre, anën e tyre shumë të butë, sidomos doktorët që e dhojnë edhe një betim, por pse një iniciativë e tillë nga ta ka ndikuar ndoshta edhe shoqëria me juve dhe me shqiptarët tjerë në Amerikë që në farë forme të kenë një ndjesi pakës më ndryshe për vendin tonë? Unë besoj që miqësitë gjithmonë na lidhin më mirë. Armiqësit të në ndajnë. Kështu që kudo që të shkojmë ne dim se jemi edhe përfaqësues të kombit edhe të shtetit dhe kudo që jemi mundohemi që të tregojmë më të mirën e vendit tonë. Prandaj edhe dëshira atyre që pasi që jemi njoftuar dhe jemi miq që të vijmë në Kosovë dhe të ndihmojmë. Nuk është vetëm çështja e kësaj ndihmës që bëjmë fizike këtu, por Jose, miku im, ka ndihmuar edhe shqiptarë refugjat që kanë ardhur në Amerikë qysh në gjatë kohës luftës
dhe është shumë familjar me kulturën tonë dhe me popullin shqiptar. Nuk është hera parë që vjen në Kosovë. Kemi qenë në konferenca në Tiranë, nga atje kemi shku në Gjakov dhe Pej. Është entuziazmuar me Kosovën dhe Shqipërinë, kështu që nuk është asgjë për Hoxhen që të ketë miq shqiptar, nuk është asgjë e re. Mundesh me pyet Hoxhen se si i duket Kosova, si i duken shqiptarët? So she's asking, what is Kosovo like to you? How do you like it? How are the people? Well, Kosovo is an amazing country of great people. I feel very welcome and very humbled to be in Kosovo working with you. Hoping to create a new generation of lifesavers. Ndërsa besoj që për Lana është hera e parë këtu apo jo në Kosovë dhe si duket, ka dëgjuar shumë për Kosovën, si ka kriju përshtypjen nga të tjerët ende pa ardhur në vendin tonë. So she's saying, she's assuming this is your first time in Kosovo. So it's like, is this your first time? And what have you heard about Kosovo? Do you like Kosovo so far? What were your impressions before coming and how they, changed? We had a fantastic reception here. So absolutely brilliant from every single organizations. We had so much support as well. And children seems to be very enthusiastic. All the students who came to teach came well prepared. So we felt fully supported here. So I loved it so far. Yeah, brilliant experience here. Të dyve, normal. Pëlqen Kosova shumë tepër pritje shumë të mirë kam bë për FSK-s, për Ministrisë, për krejtve, edhe studentët janë shumë të dashuruara me mësu CPR, rianimimin, edhe shumë pjo pëlqen. Kur u takuat në ditën e parë me nxënësit tanë të Kosovës, si ju duk niveli tyre, sa kishin njohuri rreth gjërave bazike që duhet t'i dinë dhe që i kanë mësuar tashmë? Që them vërtetën, ne ishim të befasuar nga njohuritë e tyre. Disa nga ata, duke parë pyetjet që i bënin, e realizuam që kanë njohuri shumë të thella dhe e dinë shumë mirë animimin dhe i kemi ftuar që të bëhen pjesë e stafit trajnues. Kështu që niveli i tyre ka qenë shumë i lartë për shumicën, që është një gjë shumë pozitive, shumë e mirë. Nuk ishin eksperiencë me defibrillator, siç është rasti në shumicën e popullatës, sepse nuk janë gatshme, nuk kanë qasje edhe nuk kanë pasur mundësinë që t'i përdorin. Çështja e 2 projekt ligjeve që kemi propozuar pranë Ministrisë së Shëndetësisë duhet theksuar, besoj, sepse 2 ligjet i përkasin njëri që të bëhen të obligueshme këto defibrillator të automatizuar në vendet publike, sepse ne dinim që ka një mungesë theksuar dhe që të fusin ligji 2 është për Ministrinë e Arsimit, që të fusin kurrikulum edhe mësimin e CPR në shkollat e mesme. Shumë me nevojshme, po besoj. Mirë, kur flasim për rreth $50,000 apo jo që janë grumbulluar apo jo, nga organizata ju, ku do të shpenzohen ato, ku do të investohen? Ato para i kemi shpenzuar, ato para i kemi edhe donacionet kanë mbërritur dhe ju kemi dhuruar Ministrisë së Shëndetësisë dhe Ministrisë së Mbrojtjes dhe ata na kanë premtuar që të bëjnë një listë ku secili defibrillator do të dihet sa herë përdoret dhe të shohim rezultatet, kemi një pasqyrë të rezultateve në 2-3 vjet e ardhshme, nëse do të përdoren dhe sa do të jenë efikase, të shohim sa jetë do të shpëtojmë me ato. Shpresojmë që të mos përdoren kurrë dhe ne të vazhdojmë të blejmë bateri dhe të ndryshojmë ato elektrodat, që skadojnë pas 2 vitesh, por ne do të mundohemi t'ju ndihmojmë. Donacionet nuk vinë vetëm nga shqiptarët, kanë ardhur nga gjithë miqtë tonë, shumica atyre shqiptarë amerikanë, nuk duhet përmendi njerëzit sepse nuk duhet i mbes borxh askuj. E vërtet është më mirë mos me i përmendur. Por ka qenë një kampanjë dhe kemi hasur, kemi gjetur mbështetje gjithë miqve tanë në Amerikë. Sa është e vështirë të bën të tilla organizime dhe sa ka njerëz që janë të gatshëm të përkrahin të tjerët, sidomos kur bëhet fjalë për fëmijët?
Është një kauzë vërtet e bukur, e bindshme, s'ka nevojë, po pasioni i diasporës në Amerikë, sidomos, edhe thjesht shteti Amerikan, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për mendimin tim është një shteti më filantropist, kështu që edhe ne si emigrant e kemi transmetuar të njëjtin sentiment. Nuk ishte e vështirë fare, patëm shumë sukses kur bëm atë fundraising campaign, që kërkuam fondet, patëm një suport të paparë dhe kemi gjetur të njëjtën përkraje edhe këtu në Kosovë. Rona, se s'kemi këtu veç për këthyse, të regona pak për rolin tonë gjatë këtyre ditëve që e ki pas dhe çfarë s'pret ditëve në vjem? Unë jam si pjesë e vullnetarev, kështu që ju një maj studentëv kër i ndojnë në grupa, kështu nëse kanë pyetje, edhe ish kalëzoj qysh me bërë reanimimin, edhe shumë të për kështu veç adin me një musat moj, edhe shumë qef. Mirë po për Sonollën dhe po ashtu edhe për Albinën, falni, edhe për këto besoj që ka qenë edhe për juve puna e njëjtë, apo jo? Po, puna ka në njëjtë, jena pjesë e stafit cilët nimojmë studentët që të bëjnë kompresione sa më efikase dhe të përdorin defibrillator në mënyrën sa më të saktë. Unë kam eksperiencë si EMT në Amerikë, që është Emergency Medical Technician, ndryshe është teknik i mjekësisë emergjente. Unë transportoj pacientët nga vendi i ngjarjes ku kanë pas një problem në spital, edhe jam pjesë e grupit vullnetar të shkollës që punojmë në këtë ambulancë. Besoj e njëjta është edhe për Albinën. E njëjta është edhe për mu, po si detyra si instruktor e ARC-s është pak të regon një vështirësi me nxënësit, për shkak se nuk ka një huri, ama disa prej tyre për animimin kardiopulmonar, por megjithatë është një kënaqësi mjaft e madhe me punu me ta. Ku ka ma mirë se me mësu, sidomos fëmijët për diçka që nuk dinet, që do t'ju shërbej në një të ardhme gjithsesi, sepse mund të ballafaqohen me situata të tilla. Është obligative për një të rritur, që janë fëmijë, por mas moshës 16 vjeçare, besoj që mund t'i quajmë të rritur, që dinë t'japin ndihmën e parë në ato momente. Kemi pasur rastin në vitin e kaluar gjatë kampionatit evropian, kur një futbollist danez pësoj arrest kardiak dhe me njëherë shokët e tij fillun të bëjnë reanimimin, duke bërë masazhin kardiake, derisa arriti defibrillatori, i cili me një shok e kthei në jetë. Kështu që nuk besoj që kemi shumë nevojë ta theksojmë ose ritheksojmë nevojën e defibrillatorëve në vendet publike, edhe dijenin dhe praktikën se si t'i përdorim. Mirë, dua ta pyes Llanën, ka qenë në Shqipëri, ka qenë në Ukrainë, Kosovë, ka ndonjë qëllim tjetër? Do të vazhdojmë me kauzat e saj për t'i ndihmuar fëmijëve dhe të tjerëve? So she's saying, you were in Ukraine, you were in Kosovo, you were in Albania. Where else do you plan to go? Are you going to continue this mission of yours? What else do you plan to do? I think wherever team goes now, I think we set up quite a good team for now. Perfect. So we work quite well together. I think the mission in Kosovo is not over yet, so we just need to appraise it later, see how it's going. Same for Albania. I mean, I just happy to go anywhere where there are children. That's true. That's true. Do konë botë ku ka fëmijë, apet në Kosovë, apet kështu me ekipin tonë, se shumë ekipi e mirë edhe përfundojnë punë shumë. Edhe me Kosovën ende nuk ka mbaruar gjithçka, do të vazhdojnë edhe punë të tjera. Po nëse mund ta pyesim dhe Jose se çka ka nevojë më shumë Kosova për ndihmë në aspektin shëndetësor? So she's asking, what do you think Kosovo needs the most in the aspect of like health? Yeah. So the implementation of bills such as the AED availability bill or act, I think, is very important. A bill that will make mandatory having automated external defibrillators or AED available in public places is very important. Having CPR as part of the curriculum in schools is also very important. We know that countries that have implemented measures such as this have improved out-of-hospital cardiac arrest by at least 3-folds. And I will quote the experiment that occurred in Denmark. In 2001,
they passed a law where CPR was to be implemented in high schools. And 10 years after that, they measured the outcomes, and they improve out-of-hospital cardiac arrest by 3-folds. Dr. Qile, nështë të është më mirë me spjegu. Kësaj përket shëndetësisë në Kosovë, e ritheksoj atë që thash edhe unë pak më herët për 2 projekt ligjet e propozuara, dhe si shembull merr Danimarkën, ku të njëjtat projekt ligje janë votuara dhe implementohen, dhe ajo ka quar deri te rritja e shpëtimit jetëve deri 2 deri në 3 herë, thon 200 deri në 300%. Shumë mirë. Po nësë mund të pysim nëse e shën ndonjë ndryshim nga hera e fundit kur ka qenë në vitin 2019 me tani në fushën e shëndetësisë. So do you see any differences from like in 2019 when you were here versus now? Well, in 2019, I was here in a conference in Tirana with Lana and Dr. Chelai. I visited Jakov and Peja. I did not have the privilege to come to Pristina, so this is my first time. Your first time in Pristina. But certainly it's an amazing country. It's a place that I would like to come back. Did you eat our traditional food? Absolutely. I ate shabab the moment I got out of the plane. Flia? And flia? Flia, I ate it 2 days ago. Okay. Perfekt. Besoj që ajo në knaqe dhe në pjesën tjetër, jo vetëm që keni qëndru gjatë gjithë ditës me punë, por edhe keni pas një mundësi me ja prezentu pak vendet tona, ushqimet tona, bukra që i kemi apo jo. Mirë, unë pata shumë kënaqësi që pata në studio. Nëse keni për fund qoftë ndonjë mesazh, urnoni, minutat janë të juajt, doktor. Unë vetëm duhet t'i falenderoj gjithë organizatorët, dhe gjithë ata që po marrin pjesë në organizimin e këtij projekti, por du që mos t'i janë shkaloj pjesëtarët e FSK-s, cilët po bëjnë një punë shkëlqyer dhe mu personalisht më bëjnë mburrem me punën e tyre. Mburrem edhe ne çdo ditë me punën e tyre dhe me të vërtet harum ndoshta pak me i përmend sepse këto aktivitete po zhvillohen apo jo nëpër kazermat e FSK-s, jo vetëm në Kosovë, por jo vetëm në Prishtinë, por edhe në Felicaj. Kemi qenë në Mitrovic, sot do të shkojmë në Gilan dhe nesër jemi në Istog. Istog, okay, perfekt. Po që një ditë mirë, nëse keni ndonjë mesazh, nëse kanë për fund. Any messages to send them off with? Yes, I would like the audience to understand how important is having defibrillators available and CPR being taught in high schools, just for you to understand what is this problem. Around the world, 4.25 million people die every year from out-of-hospital cardiac arrest. That is 11,463 people dying every day. To put this into perspective, imagine 23 jumbo jets crashing every day, full of people and everybody dying. We know that if we know how to do CPR and we have automated defibrillators available, we could decrease this mortality significantly. In fact, we may save 1.5 million people. Just by learning how to do CPR, you improve survival by 3-folds. If you also know how to utilize an automated external defibrillator, you improve survival by 5-folds. So I think it is very important for all of us to know how to do CPR and how to safely use an automated external defibrillator. Për stresan kështë rëndësimin e edukatës për CPR në shkolla, edhe qysh me përdor AED-n. Përmendit disa statistika se ka shumë vdekje brenda ditës në gjithë botën, si pasoj që nuk... Po, prafërsisht 11.000 njerëz vdesin ditë nga arresti kardiak. Dhe nëse vetëm bëjmë resuscitimin manual, dhe më thënë masazhin kardiake, e rrisim
survival. Okej. E shpëtojmë 2-3 fish rrisim, 2-3 fish rrisim nivelin edhe ratën e mbijetesës, faleminderit. Kurse nëse përdorim edhe defibrillator deri në 10 fish. Kjo do të thotë që në botë parafërsisht mund të shpëtojmë deri 1,5 milion jetë nëse i bëjmë të dy aktet një pacient që pëson arrest kardiak. Kështu që është me rëndësi gjitha këto këshillat i marrim në shtadëna, unë këtu në studio, a mund me improvizu diçka me mësune, diçka më italisht, apo është e pamundon? Momentalisht jo, po gjatë pauzës, po. Gjatë pauzës, po. Edhe ti kërkoni bosave shefa që të keni një defibrillator. Kish me qenë shumë mirë. Nëse nuk e keni, ka mundësi edhe e keni. Ndoshta e kemi, kolege, a kemi as e kemi? S'po përgjigjen, s'o më kuptojnë. Mirë, faleminderit shumë që keni qenë në studio, kënaqësi shumë e madhe, po shpresoj që kemi u taku përsëri vajza, ju jeni këtu besoj lëvizni më shpesh dhe ju presim na vizitu. Faleminderit për ftesë. Thank you very much. Thank you. Po aq ditë të mirë dhe nesër një ditë jo shumë të lodhshme, kështu që ju pret edhe pak punë, ju pret. Faleminderit. Bëjmë kënaqësi, faleminderit.